Petret, çka e bëri nëna sa? Azhë nën, azhë. Asti azhë. Pa asnjë ditë nuk e përgatitur kështu si sa. Nën, po tregoj drejt. Sot do të takohem me atë vajzën, Vesën. Cilën Vesë? Që të kanë treguar kur ishim të shkuar te gjyqja Sof. Të kujtohet? Po, Petret, bërëm kujtohet. Për të lutem të kesh kujdes. Advajz ka kohë që e kanë kërkuar këta të Fatmir Shales. E ata janë familje ndotur, janë belajgjin. Po të rëfshati këtë edin. Të lutëm të rrush. Edin, anë, edin. Ti mos ke derë. Ka kohë që jam me vesën. Disa me kanë dërguar fjallë që mos dalë me vesën, por aja me do edhe unë e dua. Mirë djallin, anë, për të lutëm rrush. Sa shumë jam përmanuar. A do të më njohin mirushja dhe të një. A thua sa jam vetë. Sa kam ndryshuar që nga dita kur më nga gollë. Në zëtë. Sa asa në fëqia në zhjurë nga gjumë gjatë gjithë këtë dhe. Shala të shërben shneta, mës në harra.
Ibrahim, ai djali shpendit pra pëdel me cikin, a? Po vre, dhe le po thonë që bashkë që sajde pëdel për zdo dit. Pa, dina që 3 vjetë jem të e lypna. Pa, e nuk e di veç, e dina dhe shumë mirë që hena të e lypa cik. Vallahi, pa e vra, s'ka me lasë që një javë dit jem të e prit qita. Ja bre, qëpar vrani, i ka zojnë anë a kështu njëra. Jo, jo, vraj se, a i s'ka kërkan, babën e ka i jashtë. Që bar, dole. A, s'ka ja, kry, s'ka me lasë për shumë. Veç me sugët. Ja, jo, s'ka, vjeqë, hajde. Këtar, këtar që, pa ta kry, pësa s'ka me lasë. Lije bre, lije një shkujnë a rejë me tani. Qëfar të lani mërë që sa jem të fri që dit, ha? A, bjerë. Qëka krisi pa shumë mohen? Ai ni Chris, po vă zu. Yes. Dhe veti kom po të ik. E që ndoke që jakon, një unë jakon gjolli fat me sholes jakon. Që që kom po une? Do t'i qeni. Nuk do të më shkash gjak unë s'pir. Do të merem për ty. Petre! Petre! Që ishtë shumë? Petre! Kush më viku tjerën? Petret, Petret! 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 Njëshë! Nja! Shpan! Gjishna erdhe në këtë zesë ditë, Shpan! A viku zotë, Shpanë. Petri, laja. Petri, Petri, Bob. Bob. Mjahma. O, Petri, i biri Mirushës. Thuaj në kazë dhe tjetër përves Allahut. Dhe se Muhamedi është profet i ti. Ti shkove para nesh, ndërsa ne do të vim pas teje. Zotin ai falët në katët, ty dhe neve. Ndartë Zoti, ne do të bashkohemi në botën tjetër me ty. O Zot, mos e le këtë vdekur të vetëm, por shoqëroje me mëshirën tënde dhe bashkoje me shpirtrat e të mirëve në xhenet. O Zot i madhërishëm, bënë shpirtin e ti prej atyre që i thënë duke u thënë, o ti shpirt i bindur dhe i qetë, kthehu të Zoti yt duke qenë i kënaqur me kënaqësi, hynë në mesin e robërve të mi dhe hynë në xhenetin tim. Qoft i pastër Zoti yt i plot fuqishëm nga ata që i përshkruajnë, paqja dhe shpëtimi qoft mbi profetin dhe lavdi i qoft Zotit Kriusit të gjithësisë, El Fatiha.
Zoti është përbles me xhenet. Do li jam hetë mirë kini bëhë të kini mirë. Po që është mënë me abohë me ti di qysh janë Gjermanive, po gjallë, me ti sa ma shpejtë. Hoqë, Falbi. E di valaj që s'kena abohë mirë. Valaj mirë kini bëhë heqë, po shka me bëhë. Edhe për djallë me se ki kur farë gajle, i kam unë njerës që sigur të qesëm në. A, ne vre pali me njerës, më shime ti qitë. E ti më së mërzit, se bëhët mirë. Falbi. Më së mërzit për ata, po merëm stafën ti e qoj atje. Po kish me kam e morë dhe me e qukën. E nështë në i folin ata. Po mërë me me të lojë, kome në i folin. Ma shkëllë, shkan me në dalë, me në vra. Unë po shkoj pak jashtë, ditë kalion pak. Ani dhe ditë pak, ja, ditë. Qështu ba, ma? Me së mërzit, ja? Ja, hajt, rruga morë. Pa në dyrë, ba, hajt, sa këta. Hajt, hajt, rruga morë. Ma sërra, që janë i njëre? Po, po, me më të lojë, kome e që, hajt. Po, ba, ditër e mirë. Ditër e mirë, rruga morë. Diçka po më shtrëngon gjithë. Po pse bre pe munon vetëm bre? O, thash ta thurre që t'gar. Ska me bo. E di qka baj. Ashtë qka punoj. E ma pak kuj bre. O, fa non. O. Do se s'je mirë pe thras mjekon. Jo, jo, do t'm kaloj. Jeta! Bjeri një diçka mi apshi babes ftyrën. Se në rrë, babë, se po e më nëmë vetën ka shansë? Duhet me një mënyrë tjetër me largu më zni, se nuk banë më kështo. Shti babës. Mërë me pashë andrë Petritin. Shikon të i busqeshur. Si ku do të në përqafante. Kështë hapër krahët. Kur unë rita ta përqafoj, rëzhëto unë tunelin e si. Gjitë të më thoi kjo o babë, se mënë të spres me arë baba. E mi ka zu për sukseset tona, edhe për krejt ato që ka ndodhë që atë kohë që nuk e konë të këto. Shpjet i babë. Gina! Urnonan! Mere babën pash nanën e hynim rena. Po, që me njerë. Oj, qik, a është përnë të shpije? Po, këtu është, pëse shka po të bimë, baba? Kim do mua abet me to, shumë mirë bon që ka ka këtu, apo në thret? Po, që pe thiri, po, hajde, hajde jo në notë këtu, hene e që unë e thiri, babën, hene, hajde. Hene e atje notë, që për farë të dojnë? Rëj letës. Turit një a? Nere të rritë. Në mërë kosi. A mund dëllë? Valaj ka dalë, bre. Së ha, këtë mikin s'men ja. T'ka dëzoj ma vanë gjatë ma betit, po... Qështë ja shpen? Oj, mirë, mirë. Me alle dherte. Oj, po ka përcen një qyshë. A i ka mërzitësh. U më mërzit po besa. Bënu i fort. E, mërë shpen. Bëllë shumë nejtë edhe të e që në gurbet. Po, Mustaf, 8 vjetë. Vallahi më kanë do kësa 8 vjetë. Larkë shpijës, larkë Kosovës,
Ken qysh ken bund, ja lufta, ja ne metha larg shpis. E shuqyr ka përcyrën të fund. E i përzum një herë për gjithmonë, e metë shim pata. Ja, Radi. E, Mustaf, ven më ju gëzu kësa lirije, që e kemi prit me shekun, qohët burri botës, djali Fatmir Shales, e i bjen plum Petritit ta. E ku shumë staf? Shqiptari, shqiptarin. Vlau, vlaun. Stafa, plum ka qëndash mi odhon atyne, e ju me vra. Vlau, vlaun. Shpen, fatin e pas këm pas që shtu. Po, shqyr, edhe shumë mirë që nuk e dim se shka në bon vaki masa mej. Se me bo me dit bo vaki edhe kishëm harlisa. Po, shpen. Kërna? Na të kemi sëmi për i burni, që besoj që e bon ti. Me i dhanë fundë sa i pune. Me falë gjakum. Staf, për mik, mirë se të ka punë zoti, të bojë muhabet dhe në saba. Asaj pune më si hinë, se vallahi, billahi. Sërë, Staf. Shpem, më gëmi ty, lafe. Po të kuptoj, nuk e ki letë. Me që të fjallës që në kam pëlqej. Nuk në gjë për burë. E... Burat falin. I ligi nuk falin. Mikë më ki, e si mikë e vlaka me tarë gjithë. Nuk po të mushtoj ma shumë. Veq, kujtov. Kujtov. Se edhe me vrafsh, djallin e Fatmirit. Petriti jytë nuk në gjallet mo. Bodh mo në shqiptar një me veti. Bodh mo. Të marvesh, nuk e kilet. Vish, merma këtë mua betë si mikë dhe për të mirën tone. Ty, zotë të ujtë e të ujtë me e arë gjithë mua për të mirë. Mos më ushtani një herë. Se vallahi, billahi. Sa? Ani, ani. Po t'la me pushu e kujtov. Ana e pizë. Pizë për i zotit rrim. Qumi, keme t'ardha petë si miqë. Jetë. Rushi nanës. Më ka marrë malë edhe mu për në nëzë. A shkoj më në ti, në? Po mam, baba, pave si është i së murë. Nuk është një talon vetë në shtëpi. Rushi, jem. Rinë tina me te. Mos ke mera. Po, a po shkoj më pra? Oj, nana, ti beshi këtu kuta që mi ka blibon. Ani, rushi nanës. Soja se një ditë kur të kthehem nga gurbeti, kur të
maraj lufta në Kosovë, të bëja një dasmë. Dasmë të madhë. Martohet Petriti i Shpendit. Martohet Petriti i Shpendit. Gjeta dorar. Të mëran shalianet. Oh, di shfar të bëj Petrit. Nuk do të më shkosh gjak humës. O, Zotë. Falimin katët. Do të hakmerën për t'i birë. Nëna po dhe mësafir. Po si jo, mëj qika e njëme. A një të dhe. A jë një. A mëj dhe. A u dhe dhe. Shë bukurës jë zhjame. Jeta, po shkojmë të gjysha, po shkojmë të gjysha. Ma shajde, po shkojmë. Nëmë të të vëjtë sa me të plame. Po së zdojtë me nëmë. Hajde, bëjtë. Apo Imrana? Jo, do dani me tje pak, më plase. S'po moj me Imrana, se po më rëzgjushëm. Pas këtë dalë. Ma fëmërë. Ma fëmërë. Ski hajë. Sko mu i me bajtë që. Që që më këtë. Ne, më i nëtë. Ale, në. Se të shkje. Po që sa ko, më i nëtë fjallë. Së më së ma zë për të madhe, më i nëtë. Vend një vend s'kom zë. Gjërë ditëm po cila në për shpi. Poshtë e nalte, poshtë e nalte. Ka i laq, në botë që ma shnosh këtë varë. E kemë shumë shtirë, dhe shtirë që isha. Baboja shumë kjaq për i kalan të të. A i kretë komë për mundohë të mu largu prej njëve. Që na mos me po të kajtë. Po te, që ishe më gjysha? Gjysha me këtë veçni mirë, mirë po po vërëngosën për juve. Shumë dertin për angojë. Mjaft më gjenë, mjaft më qara me lëtë, nuk e këta ndot Petritin, jo. Më shkatron vetë vetë. Vash zoti, e të rritën vajzë. Një shala, mëjna. Shala rritën. Dhe mujtë me da qenë këtë zemë, më po që ka kanë të. E di, më i bje, di, po që edhe unë e vetë me këtu. Ku e kam elin? Dhe ajë ma përvloj se me. E përzun për shpijës, pa pas pik të fajt. Unë me gjyshe, a kina jam prej dojës? Po, mëj zemër, e ka edhe një djallë. Unë, Salmin! Unë, non!
Ay, Fatma'yı bi. İnşallah. Tıkışma orada da öyle. Ne güzel ya gidiyordun o da tüyü ya da tüyü veto. Çöpü vermi ya. Veto çıtırtı. Adal Fatma düz bakmış. Her şey değil. Anne Zemra, ne anız biz? Bu sova ne haber öyle çıkar. Anne, anne. Savrıyıp ki vayız. Olmayın an. Vajzat shishir për rritën. Vajzat për rritën e koha për kalen. Na ala se më rëmë gjakun. Qka kanë vajzat në gjakun, pafëzu? Nën, shpendi o për ditë e ma i ligë. Nuk e di, nuk e di që ka do të ndohë. U kam frikë se për ndohë gjo. Me bo me vdekë shpendi, e din që na duhet ta marrim gjakun, ose unë, ose vajzat. Ato e kanë jetën e vetë, mëjnonë. Edhe unë për ju flasë, për ju themë, që ta këqyrin vetën, po atë detet, mëjnonë. Atë detet në mytën. Po qëfar kanë vajzat me atë dite? Nonë. Edhe po ju mrena, s'po muj me baj. S'po muj me t'bajt kënë gjelë bre. Po gjelë, jeshëm. A dhe me që të... Ja rrëvër. Tina! Oj, Tin! Tina! Qa, Bënor? Ku je shpirt? Qa? A je mirë? Po. Ku është Tina? Tina, më dhomë është të lezu t'i shka, po hajtë si e nga vetë me nga në shpirt. Oj, Nor. A je mirë? Tina. Se... Që sa këm të është me thyrë, po qësë pëmë bëha në fundë, ullu. Po si të kam e ti, a je mirë? Mirë? Që ato në ditën shtu vetë, po ledzoj t'i shka. A ka ndu një që të re? Në që se venon për mu, s'ka ku gjë të re. E asë në lidhje me Petritin, s'ka ku gjë të re. A ta vrasi gjindë njerë në Evropë tash, me siguri do të këthejë në i ditë. E qka kur të kthehen ti? Zinor. Thonë koha i shëronë në plakt. Po si shështu. A ke pa babën e nanën si jën ba. Si kur ta kishi marrë gjakun e Petritit. Me siguri do të kishi marrë frimalet. Pa ta ka nikme njerë. Për me sikurin një ditë të të kthehen. Jo, po. Prej kuqive kemi ndëgju që do të kthehen e tash. S'po di. A nuk përshë që shumë ba. Tanë ditën veç në shpe. Thjesht, jo mbush me këto padrecina. Si e ba, ti nuk duash të me ndësh kështu. Jetën duhet pranuar ashtu si që është. Zdinur, letë është për ty me folë. Ti nuk e dinë sa ranë është, kur krejtë shpinë e kimi kokë. A ke pa babën e nanën që shimë bëmë, zabra më bëmë këtë isha. Sujmë i lau vetë. Që ka vazhdojnë i mua vetë në mbeqerva në ju pruqë. Jo, ti ta mirushe, jo. Nuk këndalëm pësërë dhe t'ju vetëm ishim duke foljur dhe qëka. Më duk që e një va emnin e Petritit e përmend që diqka. Tin, qika nëmës, sahërt kanë thonë që të mos merësh me këto. Ti e ke jetën të ndë, për këte jemi nën, baba dhe unë, të i regulojmë ne, që mos ke merak. Ti e ke jetën për para, lash zoti e baba tjetë shënëshemirë dhe i regulojmë krejtë këto gjana.
Edhe un pajtoa me ty të ta mirushe. Tin as po vjen as ton hiq, është mbyllur në shtëpi dhe s'del dot nga shtëpia. Po edhe un po i them sa herë të vi, po s'ndëgjon. Më shihni këtë fotografi. Nor. Petriti në vend që të jetë mesin ton, ky kalbë në tokë. Nor. Kishë qenë gjallë Petriti. Ja kishë marri në usër. Ja kishë më bani të arsëm të madhe, Nor. Unë të këmë thanë ty njëherë. Unë betimin e këmë dhënë dhe pikë, nuk martona dhe pikë. Kush e ka vra Petritin? E ka vra një shqiptar, shqiptarin. E qka tërsh? Ka mu ba mirë? Kur? As njerë. Shpirti jem. Nebile s'pako e dim kush e vra. Ja dim varin. Unë të shkojmë të vari ti. Ke haru të zëmë varbe. E din qka i ka ndodhë asaj. Le që e vran djalin, por nuk e din as varin, nuk e din shejn ku e ka. Le që e vran, po edhe me nimi fjale pravë për mas. Shpirti nëmes, kri do të bëhat mirë. Mirë, mirë, kush do të bëhat? Do të bëhat mirë. Dhe qo, dhe qo, nesër e kam ditë lindin, kam menduar ta festoj, do të vinë të gjitha shoqët e klasës. Do jetë edhe i fejuar im aty. Klutëm e ja dhe ti do knaqemi ti. Krej pas në rrugë që e kinesër, Nur. Eja të lutëm. Do të vi. Jetë, largoj durët. E ku e dite që jam onë? Aj, ku e dite. Sa është pështirë me ditë që e ti? A përshë sa durët e bugle e ti? E shka po bënd t'i këto? E qërë ishtë ta fustana? Pse? A se të në që në ura në kaftu t'jen ditë lindja? Unë, Samir! Pësë për t'ja me shku a jo? Aj, Betina, pëse mos me shku? Ti krejt ku anë për kalon vetëmi? Ma mirë vetëmi. Po kam kome menu për planet e mija. Leja to planet e tua, po m'kallë të qaki me vesh. Po s'po di, cili po t'pëlqen t'y ma t'i për kjoj, apo kjoj tjetëri? Që kjoj po m'pëlqen ma shumë, vish edhe kjoj bukur. Klute mo të ranëm që shkana, ne? Po m'rin mirë. Aha. Shpenda, për dite ma shumë jetë ju këllit. A e ka eshe vetën? Në e se në këtof. Si duhet nuk i kam punë mirë. Bab, a ke qenë sot e mjeku? Po. E qka ta mjeku? Tha me shku në Prishtinë. Tha me po fotografimin e më shkrive. Bab, ti ishë nuk jetë velonë cigarë. Po të lëmë i bia ime, po s'po më lënë këj mu. E di qka, nesër në kotë këj smetun dhe ti bashkë do të shkojmë në spital. Stakom besën e qësarje, t'u i shku të mjekve dhe kur s'po krymë punë. Po njëherë po hamë drekë e mas ne i këqyri me bërë. Ane. Qërbat me dhe këto. Në dhe, në gënë. Hai, luat mirë. E takova Sokolin. Qa ka ndohë me te? Jo, ja, kur gjo me Sokolin, po. Ndohë kërë ta ta. Fatmir Shale, si shenë këthy. A i ka pa, a me fjallë të hapë? Jo, nuk i ka pa. A i ka ku i shia ta. Tha,
Ndo këtë më rami këm dëgju të zëra, dikush për lëvjë shpime t'yne. I pas një të zëra, zdo më thonë që ka normë ta. Më rushe, më t'jem të pri këtë ditë. Në qëpë se ka normë, djetë se shka i pretë. A i më tha se është këthy a që e ka para Petritin. Bab, e qka do të bëjmë tash? Presim pak. Ta mendojnë se me kalimin e kohës do të harrohet kjo punë. Pashta zotin, do të mendojnë. Do të bëjmë atë që e kemi njetë. Tina. Në njetë. A të plihet? Jo, vala. Jumë të menu një shka. A të kujtohet atë ditë kër e gjetëm babin që s'mu të më barë? E djetë. Kretë kemi mendu që ka për Petritin po anë. Të gjëve që shpër mundët. Shumë është gjithë mundët. Tina, unë jam të shumë të vëtut sa për më spindohet babi të shka. Jo, jo. Po atë mirë. Po ajë flejti që tarë se nesër këmë që herët më njësë. Këmë shku të nërë në ditë lindje. Ne? Natën e mirë e që me nabë. Natën e mirë, zemë. Mirdita, falni, Nora pëmë duhet? Nora është të zane, po... Urdoni, urdoni, ujnë nga. Nora! Tina, Tina! Po sa mushje e për zemë, ja. Shumë bukur për dukesh. Erda pak ma ere të tonë së në zanata. Hajde, Tina, hajde. Forse nuk jetohet nga dashuria. Unë johët, shëririn Beni, kjo është Tina. Në e dorë që më prezentohet, e që këtë punë kësha bujtë me bëhë dhe vetë. Beni, do kishë veç pak në mua? Veç pak së minuta, të nga këtë në të mështë. Nga falë, Tina, veç pak. Norë, kështë më këtë në bujtë që paske në shohë që ka zbukur? Bukur? Beni, a nuk e njohë? Kjo ishte Tina që të kam pollur disa herë për të. Cila Tina? Sa herë kemi luajtur bashk, Tina, ishim shoqe të klasës. Që kjo është ajo Tina që kena luajt bashk? Po. Kur s'kisha besu që kishë mujtë me ndryshu që ka që shumë? Që nga vrasja Petriti Tina vajti shumë. Pastaj edhe baba i saj shumë i smurë. Dukët pak sa e mërzitur, për... Nuk e ti. Gjeci, hajte dhe shpak, lutna! Qërë? Jo, jo, që gjeci, në dima, të shkore me Tinën, unë e pas pak dukën. Qërë? Ti ka pi qëto gota? Qërë? Gjeci, jo? Tina, a më të nga zinë? Qërë? Mrapë po më shko njeta. Që nga djeli e dalë në shim Më rash Humba e u treta Nuk muden të jetoj Pa dashuri Kisha dalë pak jashtë shumë të të pëndje Ki drejtë, dhe ashtu u botë tim shumë. Dalim, dirisht, hajtë urdo. Bënëm shumë mirë që të dalim jashtë pak. Po më randa i shumë tim, dzertë, së mujtë asë më rajtë. Ski fajnë, va. Ta është pak a i pastër me marë. I parë gjithë ishin gëzuar se të vazhdojshin, po nuk i preashti mund t'in asë për t'i vëllë. Jo, në them drejtë njerëz, s'kom tash marë, po s'kom qenë moti të Nora, thash, dalj pak. Shumirë a ke bo. Ti e po dhe vetë ku erdhë që u gëzu Nora. Shumirë a ke bo, beson. Po, tash është babonë, në duhet në shku. Se, kënë dhe në punë, po?
Jo, po, bona është, thash, ma herët më shku në shpe. Mirë, ajdet për tjede, s'ka problem. Jo, falimderit se është tu me një rapër, s'ka nevoj. Ti e din t'in. është tu apër, vetëm përshëndeta më nërën. Atër, ajdet, urna. Вот Мишоля. Привет. Что ты бы? Я кам тобе с помундом. Deri kur kështu vlau vlaun. Shqiptari shqiptarin. Eu shpend, shpend. S'kam shpirt. S'kam zemër. Ben ku je? Qëse menor, të natëm bram të menu për qatë shoqën tane. Qëka për dhe në thonë? Jo, kur gjo veç. U abita që shërdje. Po, bre dhe unë shumë u abita. Ajo po thuaj se kur zdel për e shpis. Valla nuk e di veç, mu nuk mu do këtë shumë e vrasht. Unë ende s'kam parë njeri si tina, ajo tërkoni kushtohet familjes së saj. Pobre nërë interesant, shumë e mirë është. Falë të më sëngura, ti e din që mua mund është të mi thua është të gjitha. Po të regoj drejt nërë, shumë më ka pëlqy djetina, shumë e bukur ishte. Po kisha qef me nejtë pak ma shumë e to, po kam dëshirë më njoftu, me më treguje ma shumë për vetë vetëm. Do tjetë pak vështirë, për do ta mundësaj. E pëse vështirë? Pse benëm të kom të regu për familjen e tinas. Ajo pa tjetër duhet të apërfundoj atë qëfar ka premtuar. A e tin qëfar do bëj për ty? Qëfar? Do t'i them rinas, të shkoj të atakoj tinan dhe pas t'aj dvi këtu. Po mirë dhe super. Ndoshta, nana kishtë dhe drejtë ku pa të mërtonë. Nuk di pse dje nuk desha të shkoj të Nora, por një herë për gjithmonë duhet të dalim nga kjo. Nora! Nora! Tina, po hyrë më... Se kom të rati ashtë. Po jo, veç thash që kam këtira ashtë të qasur zënteshtë. Hajtë të tregoj nga nga. Thash ka asë qasur zënteshtë.
Kurqenca, dhe... Jo, brez nuk ke. Kurqenca, pun të ashtë, hajtë. Hajtë, Ulla. Si e? Mirë të si e. A e mirë? Urna ti, Ulla. Ti nërë nuk më të regove që është bene këtu. Unë... Po, me të pas të regove që është bene këtu, ti në sigurisht nuk shë ardhe. Nërë, ashtu për shovet në që jam i tepërt. Po qohen. Jo, jo, si e tepërt, vesh kena me folë diçka, po këtha o prap. Po mirë, mirë, se ashtu jam shumë i lodhëm. Mirë. Mirë u pafëm, shë jemi. Nërë, a e mirë. A e pa me kënë të më prej asaj ditës? Jo, prej asaj ditës jëmë pa se nanën se kam këto dhe... A dhe sa kohë kanë me dhejnë të esë? Edhe dy muj. Edhe dy muj? Edhe dy muj. Pse po habitësh? Jo, nuk po habitëm për fejes, veç... Po më habitë kohë se shkur dhe qysh... Bitët po kalonin shumë shpet. Nur. Ju krejtë shoqet e keni gjithë fatin e juf. A unë atë që gudzoj bilet me ndoja nej. Një ditë tuj me ndu më kujtojtë kur kemi qenë vogla, lu ishim bashkë. Atër asë që kemi ditë bilet që është dashnija. Se më stash e ke kuptuar. Jo, më stash që e kom kuptu, po... Ku ta di unë? Murët s'kanë besh. Ti e din që unë kur nuk levizi prej shpis. Folja me Benin edhe u abita dhe ishte abitur gardja jote. Edhe më tha se qëpar tha? Po që nga jo dita i më pyti shumë për ty dhe ja të rëgova të gjitha. A i ke të rëgu që jemi në gjak? Të ja të rëgova që nga dita e parë, por Benit nuk i interesoj. A i që në shikim të parë u dashurua në ty. Do me fanë, Benit... Ju ka dasht atë që kohë e shkurt për më dashurur mua? Nashta. Nor, me thonë drejten, prej asaj dite që më ka fol nana, që më ka thonë me mu martu e krejt, kom fillu me jetu dhe qysh një jetë tene, pe një vetën më të lirë. Beson, po nor, lutna mos. O, s'ke nevoj të më lutësh për kur gjo ti. Beni, për kundë razi, Beni ka mu befasu shumë kur ti një qëto fjallë. Më dokë si kur e të gjove emrin tim? Jo, jo. Me fani në orë që bëngova, po bukë në shpinë nuk ishte. A të shkoj blej? Jo, jo, hajde ti ollo, rimetino në në shkoj blej. Mirë. Tin, pse nuk po rinë hatë? Po doke shumë e shqetsume. Jo vetë se o babonë edhe, më du të pa tjetër me shku në shpe. Po pritëm, po du të qka ma shumë e bisedu të sot me ty. Qa po ngutësh? Më falë, po s'mundem. Tin, lutëm në dëgja. Unë po kam qef me të ndihmu. Besom që të duhet ndihma jem. Pse po bash një vajzë ashtu e vetë mu me... Tin, po në me ndu për arën, tin. Nuk është kohë e arën me mua. Ben. Po më vjenë keq për teje, po... Asë nuk jam e vetëmume. E asë nuk më duhet ndihma jote. E pse po bërë që ka që shumë kokë fort? Nuk e kam për të keq, beson. Urna, që ka ki, tregom. Kam dëshirë gjitha që ato që ka i ke vujtjet e tua e ndajmë bashkë. Më falë, po, s'munde. Pse s'mundesh? Pse? Vras si Petritit ka ardhë, e unë do t'a vras. Ti me vras dikon? Po, pse qka ka mund që se vraj? Ti në që të sa, shqiptari me vras shqiptari. A maraj ka qenë shqiptar, pse ka vras shqiptari? Ti, e shre qëfar ko është, nuk është koha ma me vras shqiptari shqiptarin, t'lutem. Që të sa? Do t'me shku mu, s'muj mu bërë ma tepër. Po prit, pritet për tjedon. Jo, s'ka nevoj. U mirë dhe prit, që të sot. Në mirë të asë një fort. A i ke kry dhe tyrat? Po, krejt. Edhe të matematikës? Edhe gjuhës edhe të matematikës. Bravo, sugaresha në mësë të t'ka në loqikë. Shpan!
çfarë hesh ben. A je mirë? Mirë jam mirë. Këtë ullu. Bob, çka ke Bob? Mirë jam shpirë, jam mirë. Ron? Shka pëndohësh? Nuk e di Tina, nuk e di. Unë isë me bajnë që zimin të mjeku. U këtë me njerë, që pëndohë nuk e di. Nuk të më trajgoj kur gjë. Si ka bërë dhe të me shorës. Nuk e di. Ojnon, shumë është zverë. A ta pire mjekun? Ja, ja, shpet shko pire mjekun, shpet! Bërë! A i mirë. Isha të shajanë. Nuk mund atim. Nuk pata fuqi. Bob, pusho. Lej të shato gjonda. Shpend. Të dretë. Shpend. Të dretë. Shpend. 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 Bob! Bob! Shpend, që të sovë shpend. Që sa poftër, zonë që? Ka disa minuta. Bob, Bob, Bob. Tim. Urna, Bob. Shpend. Bob. Nuk mund të t'i vras shalianët. Ta shpirt. Bab, lejt është ato gjana, për shë? Bab. Ba të forësë. Qëtësov, shpende. Qëtësov. Bahet mirë. Bahet mirë. Kënda tim. Lejt. Urna, bab, qka, bab? Bab, fol, qka? Bob? Shpend. Bob. Bob. Shpend. Shpend. Bob. Shpend. Bob. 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 Shpend. Bob. Bob. Bob.